Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku amita me pjeshk ose lëng pjeshke. Duke ndjekur këtë recet, siç do ta shikoni edhe në video, do të përgatisni amita siç shiteshin dikur me shijen e mrekullueshme të pjeshkës, pa konservues dhe nuk do të keni më nevojë që lëngun e pjeshkës apo amitat t'i blini për fëmijët tuaj në përdyqane, por tani mund t'i përgatisni ato vetë në shtëpinë tuaj. Unë kam zgjedhur frutin e pjeshkës, ju mund t'i përgatisni edhe me fruta të tjerë nëse keni dëshirë. Receta është shumë e thjeshtë. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam përdorur 1 kg pjeshk, të cilat në fillim i pastroj mirë dhe më pas i presim ato në feta. Të gjitha pjesët e pjeshkëve që ne kemi prerë, i hedhim tek tenxhereja ku do të përgatisim edhe lëngun e pjeshkës. Pasi hedhim të gjitha pjeshkët e prera, tani do të shtojmë edhe ujin e ftohtë. Për këtë recetë un kam përdorur 1 litër ujë të ftohtë. Pra për 1 kg pjeshk do të përdorim 1 litër ujë. Nëse do të përdorni më shumë pjeshk, do të përdorni edhe më tepër ujë. Raporti është 1:1. Pasi shtoni edhe ujin, tani pjeshkët do t'i vendosim për të zjerë. Do t'i lëmë të zjejë në zjarr mesatar për të paktën 10 ose 15 minuta. Dhe pas 15 minutash, do të shikoni që pjeshkët janë zbutur dhe kanë lëshuar edhe lëngun e tyre. Tani, të gjithë procesin do t'a kalojmë në frullator, pra do të përdorim frullatorin me cilin bëjmë supën për të coptuar të gjitha pjeshkët që kanë zjerë. Kur masa në tenxhere bëhet e një traqme, një lëngë, siç e shikoni edhe në video, tani do të akullojmë të gjithë lëngun. Procesin do të shikoni edhe vetë në video. Të gjithë tulin e pjeshkës që ngelet gjatë procesit të kullimit, mund të përdorni për të akthyrë më pas në marmalat apo në reqel dhe mund të përdorni për fëmijët tuaj. Duke qenë se unë në këtë rast kam përdorur vetëm 1 kg pjeshkë, tulin që ngeli u dhash fëmijëve, por nëse do të përdorni më tepër pjeshk, atëherë sigurisht që do të përftoni edhe më tepër tul pjeshke në fund, prandaj mund të hidhni pak sheqer dhe ta ktheni në marmalat pjeshke. Nëse keni dëshirë, mund të përgatisni më tepër lëng nga sa kam përdorur unë në këtë video. Unë kam përgatitur vetëm 1 kg pjeshk, ju mund të shtoni edhe më tepër. Edhe duke shtuar më tepër pjeshk, do të shtoni edhe përbërësit e tjerë. Pasi keni kulluar të gjithë lëngun e pjeshkës dhe keni hedhur në një tenxhere, tani do të shtojmë rreth 2 gota me ujë të ftohtë. E vendosim lëngun e pjeshkës sërish në zjarr mesatar dhe e lëmë që të zjejë dhe gjatë kohës që lëngu i pjeshkës është duke u zjerë, do të shtojmë gjithashtu edhe sheqerin. Për këtë recetë ju do të përdorni sa sheqer të keni dëshirë, unë kam përdorur vetëm një filxhan kafeje, filxhani në këtë rast është filxhani mesëm kafeje, megjithatë sasia e sheqerit varet shumë nga lloji i frutit që përdorni, pra se sa i ëmbël është fruti, por edhe nga shijet tuaja se sa të ëmbël e doni lëngun e pjeshkës. Do të sugjeroja që nëse përdorni fruta shumë të ëmbël, mos përdorni shumë sheqer, pasi nuk ka nevojë. Se përdorni fruta edhe më të afërt, atëherë sigurisht mund të përdorni më tepër sheqer në varësi të shijeve tuaja.
do ta lëmë lëngun e pjeshkës që të zgjej në zjarr mesatar për të paktën edhe 10 ose 15 minuta të tjera në zjarr mesatar ose derisa lëngu të marrë trashin që doni. Më pas, lëngun e pjeshkës e keni gati, mund ta servirni direkt, pra mund ta lini të ftohet pak dhe më pas mund ta servirni për fëmijët tuaj, për miqtë dhe familjarët tuaj. Por nëse dëshironi që lëngun e pjeshkës ta ruani për një kohë më të gjatë, atëherë direkt pasi e hiqni lëngun e pjeshkës nga zjarri, ashtu të nxehtë, mund ta hidhni në përshishe ose në përkavanoza dhe pasi hidhni në përkavanoza ta mbyllni mirë me kapak, t'i ktheni kavanozat apo shishet me kokë poshtë në mënyrë që kapakët e tyre të mbyllen hermetikisht dhe pasi lëngjet të ftohen komplet, mund t'i ruani në dollap ose në një vend të errët dhe t'i konsumoni sa herë të keni dëshirë. Kaq ishte edhe procesi i përgatitjes së lëngut të pjeshkës, siç e pat, procesi ishte shumë i thjeshtë. Edhe me pak përbërës, nuk përdorëm as konservues, prandaj kjo metodë është shumë e shëndetshme edhe për fëmijët tuaj, madje nëse do të përdorni edhe më pak sheqer, është akoma edhe më mirë. Unë pasi e kam përgatitur lëngun e pjeshkës, e kam serviruar direkt për familjen time, prandaj në këtë video nuk po kam treguar procesin se si e ruaj unë lëngun e pjeshkës për më vonë. Megjithatë, procesi është shumë i thjeshtë dhe mund ta përgatisni fare kollaj në shtëpinë tuaj, ashtu siç ua shpjegova pak më sipër. Unë shpresoj shumë që kjo recetë ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos ngurroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme, bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.